Një film gjerman i zhanrit komedi ka inauguruar Kineman Verore në qytetin e Vlorës, ngritur për gjatë shëtitore së Bregdetit. Filmi është përzgjedhur nga delegacioni europian në kuadër të javës Europës. Koordinatorja e këndit të BE-s pranë bashkisë Vlorës, Fabiola Deliaj, thekson se Vlora është një ndër të paktat qytete të përzgjedhura nga bashkimi europian për të organizuar aktivitete me publikun. Sipas Deliaj, Kinemaja Verore do të jetë një stacion kulturor edhe përgjatë gjithë sezonit turistik. Sot është një kënaqësi e veçantë, pasi kemi mundësinë që për herë të parë në Vlorë të shohim një film në ambiente të hapura. Le të themi që ky është një, në thonjë, zaminje e inaugurimi Kinemas Verore. Sot do të kemi mundësinë të ndjekim një film gjerman të zhanrit komedi. Është një film i përzgjedhur nga delegacioni Bashkimit Evropian në Shqipëri në kuadër të javës së Evropës dhe me anë të projektit Europe House. Ne sot kemi kënaqësinë të jemi qyteti i përzgjedhur, një ndër pak qytetet e përzgjedhura nga delegacioni Bashkimit Evropian për të bërë aktivitete të mëdha me publikun. Kjo është vetëm shfaqja e parë e një filmi. Sigurisht që sezoni turistik nesër përkon edhe me koncertin e madh që do të mbahet në Lungomare, por un jam e bindur që shumë shpesh ne do të kemi filma kryesisht zhanrit që janë masiv për gjithë njerëzit, kështu që le ta quajmë sot si një ditë të mbarë për Kineman Verore në Vlorë. Filmi gjerman i zhanrit komedi është ndjekur nga qytetarë të shumtë. Kinemaja Verore në Lungomare është inauguruar me këtë film gjerman, por që nuk do të jetë i vetmi, pasi filmat e tjerë do të vijnë për publiku në këtë hapësirë të qytetit, duke rikthyer traditën e dikurshme të ekzistencës së një kinemaje të munguar prej vitesh.